Vecin personi, preditas, par jetamuka shkatru, prekur jamartu. Buri pojetojka me pes agjallar me një banez, kur poshtrimi si refugjat me fjet. Për shëndetje, deshta me nda historin time, jam 28 veçare. Para 7 vite jam njoftu me burë që e kam tasht. Jemi taku në Prishtin se atëko kam studiu, e buri ka jetu jashtë vendit, fillim gjithçka shkoj mirë. Atë ke shumë shpesh në Kosovë, më timojke me shpenzime për fakultet pasi që vi prej një familje të varfër dhe që s'kam pas mundësi me më dimu për fakultet. Besoni që jam ka njëri ma i lumtur në botë, deri në momentin kur jemi feju. Ishim pushim Shqipëri, aty e pash që diçka s'është në regull me to. Dilke mëngjes heret ka 3-4 orë, mlike vetëm banes. Kur e pyetësha më thojke që kish dalë me marë ajrët pasër. Nese, më ndosa mi besu kret e u martova erdha këtu në Angli. Veç më besoni, pre ditës, par jeta mu ka shkatru pre kur jam martu. Buri po jetojka me 5 agjallar me një banes, kur poshtrimi si refugjat me fjet. Po ky sish problemi, janë isa me kuptu kush ish kanë buri jam. Më kalzun rethi ti që ka qenë shpi premisuës për senet këqia. Lun asi aparata, po smusha me marrë me mend që mundën në kanë e vërtet, derisa me ko e vërtutu që qashtu ish kanë. Tash kam edhe 2 fëmijë, mirë po kam shumë probleme. Ash shumë që zdi as qysh me vazhdu ma me ta. U kanë edhe psikiatri, aty ka nej 3 muj, mas 3 mujve ka dalë. Ka ma qpresa që po ndryshon ndoshta përmisohet, po jo. Veqet e zi besoni, kam shumë stres. Kret pare qka ti fiton, zdi as ku i len as një cent për fmi nuk ma jep. Veq ka i majnë fmin e vjarria. Zdi as qka me mba më besoni, shumë keq jam, ju lutem na i këshil, se as familja nuk din kur gjo, po tutna edhe me i kalzu, se baba është i smut prej zemrës, po tham mos pindodh diçka shka ku jam, ju lutem këshilomi qka me mba.